shtershin syt, nëse pushoj, lirin tënde me ambrruen. Malku e qoftë gjaku im, nëse më vrasin paluftue. Nëse më vrasin paluftue. A ka më bete ndoj zemër, që se ka djege mali, prej fjalleve dëshëmorit, ma të randa se mali. A ka bet, a ka bet në jësi, që nuk e ka po, burin e në koshare, që nuk e në në dënë ma, os në në dënë ma.
të nderuar me sildhënës, drejturia e shkollës dhe gjithë ju të pranëshëm. Mirë se keni ardhur në manifestimin e ditës së shkollës sot, 3 maje, si dhe datë lindja e heroit Agim Ramadane. Pjesëmarrës të ndërruar, për të përshëndetur këtë manifestim, lutim drejtorin e shkollës, zotin Rahman Agushi, për një fjalë rasti. Dashur nxënës, të nderuar me sëmblënës, kontor të shkollës, të nderuar të në tektori shkollës sanitariu, shumë nderuar a familje eroj të kompit Agim Armadani, bashkëpërtëtor të Agimit, brigada 138, Agim Armadani, familjar të dëshkurve i valide të luftës, nderuar kretari këshirit të të shkollës Ashim Zinqiri, nderuar kretari këshirit të prindve zonja Ardinda, Arlinda Sintiu, kërëtori këshirë të fshatit, Zotri Qajet, Adiri, përfasur të FSK-s, Policis Kosovës, këshirëtar të Asambjes Komanone, drejtar të Detërije Komanone, si të mas drejtori në Policis Zotri Bajrami Zufin, drejtar të Shkolla e Fjellore të Meskët të Komunë Gjitarit, kërëtar të subjekteve politike, Shëqata Kulturore Agim Ramadani, me kërëtorë Gjotre Rahim Bajrami, veteran të arsimit, përfasus të medjeve të shkruja elektronike, zonja dhe zotrinë. Ju përshëndes dhe ju të shërëmë se ardhje në manifestimin tashme tradicional ditët dhe agimit, si dhe ditën e shkullës 3 mojë e cila sa të festan dhe 21 vjetorin, e veprimtarisë e dikotive arsimore me emrin e heroj të Agim Ramadani, të cilin me mbulje dhe krenari e mbojnë shkolla ju. Ditinja Agimit, si edhe dita shkollës son, gjdo 3 maj, do të jetë ditë e liris, do të jetë ditë e mbuljes, ditë e krenaris, por sot, edhe një ditë manifestimit të aso që ne dhe të ruajme për martiret të dëshmur e rëjt e njërisë Kosovës. Sot duke këri kujtuar të kitje në komandon të Agim Ramadani, kujtojmë lardin e ushtrisë qytetarë Kosovës, kujtojmë sakrificën e vajzëve dhe djemve më të mirë që kishte adhe u hynë në ditën më të vështira të stipë të sotë. Kujtojmë lardin për të cilin ata u dendim kurretën dhe rogë në atëvanë milinis. Shkolla jonë datën që nga viti 1923, ku mësimi, ku mësoj vetë një qëmësh, jo Shqipe, kurse mësimi Shqip, në këtë shkollë fëlloj me viti 1925-26, me mësosin e por Abdullah Zeni, Javshakit Bashkët. Nga gjimë i kësaj shkollë, ndonën shumë kuadra të profilit të ndryshme si mësves, profesor, shkrimtar, mjek, inxinjer, magjistër, doktor shkencash, ushtarak, e shumë të mundit. Shkolla fillore me së nëllë të Agim Ramadani, me paralitë ndonën në Vladullum, Hoxhaj, Selisht dhe Nasar, këtë vetë shkollori në mërën 675 në gjenës, me 55 paralitë dhe 98 kontorë të shkollës sotë. Shkolla punon me dy ndryrime dhe ora e mësimit zgjatë 25 minuta. Kushtet janë të përshtatshme për punë, stafi është profesional dhe sukseset nuk na mundë. Tani, edhe teknologjia në shkollë është në nivelin më të lartë, kemi tabela digitale, tabela magnetike, laptop, projektor, kamera, që në portë këto nuk kishë. Të gjithë mësimëdhënësit kanë mbaruar trajnime për mësimëdhënje dhe mësimëdhënje për të aplikuar metodologjinë në bashkëpunore në të nxënë të njërive të nxënë. Tani në shkollën tonë zbatojnë të gjitha metodat e reja të mësimi dhe me të drejtë temi se shëfën më Agim Ramadani në shtëpije të nxënë të njërive të reja, prandaj ajo i përcon të gjitha standardet
mësimit të rregull. Në shkollë zhvillohen edhe aktivitetet e tjera nga të gjitha grupet artistike, kështu që shkollës i japin ngjyrë festive dhe beqatojnë programin e tyre. Drejtoria e shkollës për këtë arsye i ndon një lloj profit Fadila Gozi për kontributin e dhënë në ndërtimin e qendrave të tjera. Pashtu për sukses të arritur në gara shkollore, drejtoria e shkollës i ndon një lloj edhe prof Femi Shehi. Me simbolizim e tipit Shqiponia Jeta Abdullahu në garat e Kosovës Majker Stik, Open, nga klasa 6 deri 9 zuri, vendin e parë në nivelin komunal, kurse vendin e 9 në nivelin republikan, me pikë maksimale 400. Mësuesit e shkollës sonë, në vitin shkollor 2023-2024, i kanë arritur rezultatet e 4 kupa, 30 medalje, 30 milioje, në atletik veqojnë në nivelin komunal të nëse në Anisa Zeqiri, e cila zhuri vendin e tretë, në garët e pikovët, me vajzëla jemi kampion komunal, regional dhe vendin e tretë në vend, në nivel vendin. Në zënë që pjesë marrë në këtë garë, të pikovët janë Afrodita Shilifi, Gerita Ramadani, Ilda Barmuti, dhe Fikrije Sirini. Në lojën e mbullit me vojnë dhe jemi kampion komunal dhe regional, në gjensit pjesmarës ishin Diorena Fazdiu, Agnesa Sadriu, Riona Regjepri, Melisa Neziri, Fatime Zumberi, Eriona Sidriu, Ariola Ushini dhe Suela Tahiri. Me tjerë një minun kampion komunal në lojën e mbullit. Drejtoria shkollës, këtërë në gjensve i pandor në lojën, dhe i përgëzën në nëzënësit dhe përgëzënës për punën që përgëzën. Gjatë këti viti shkollor, shkolla jonë ka pranuar një donacion nga Drejtoria Komunale e Arsimit me rekuizita sportive, vega, muzikore e tjera. Drejtoria shkollës falenderoj Drejtorin Komunale e Arsimit për donacionin e dhuruar. Gjithashtu, shkolla jonë ka pranuar një donacion nga Demokracia Ndërkombëtare me zonjën Alisa Bekdeshi për vendet matematikë, geografie dhe shkencët e natyrës ku dhe kërëja shkollës e falimtarë. Shkolla jonë bashkëpunon minim edhe me prindit dhe komunikitit të cilë të vazhdimisht të ndihmojnë shkollën me dhe vetë të cekët donacioni për ditën e shkollës nga fabrika pive jo alkoholike është Nikola me Gjiran për kontributin edhe në shkollës sonë e në veçatë i falimtarën drejturin Fejzullam Mashtarë. Pastaj falimtarën Arta Tauna me drejtorin Zotri Mahamet Agullohu, Endi Martjetin me drejtor Zotri Benhar Ramadani, Amiri Market me drejtorin Nefail Maliqi, Gjevda Mahe me drejtor Gjevdet Agullohu, Prince Gopë nga Gjidoni me drejtor Lavinot Nizini, të cilë të vartë i meshtë e ndivoj shkullën. Në fund, duat të përpujtoj fjallit e herojnë tonë komptora Agim Ramadani, ku thotë se vetëm me luft për njëri dekja nuk është punë. Edhe njerë kurime, përgëzime, për këtë ti të shënuar kalendorin tonë historik, shëndet e suksese për të gjithë. Falemderit. Shumë pa që këtë të shkollë në suksesit, më bëjtë të lumë të nga që e dini
që është derdur. Në luftën e fundit nuk është derdur në kotë, por është derdur për një deri të cilin e meriton gjeneratat e reja. Andaj më nëse, vazhdojmë me suksesi, vazhdojmë me dashuri, me vullnet, këtë termin plumb të tjesë për këtë dëmë, nga që dikush nuk i dashuri, dikush da jetën për këtë deri. Urimi një ditinje, pa që vetëm zime dhe suksesa në shkollën të tua. Thank you.
qitën me një vole moderne që quhet Love Story. Pastaj vazhdoi programin me poezi, dëshmorën tonë recituar nga Duaj Jete. Je t'offrirai tout mon or si tu t'en fiches. Je t'attendrai sur le port.
shkolla son. Kurse me monologun troje tona paraqitet nxënësja Eda Rustemi. Oh,
shqiptare. Por me gjak, Kosovar, amanet ma ka njën të parët, një flamur kumëtar. Shumë një natë vështirë kom kalu bredan, se më ka nërë nëndër të parët të ngram. Unë grita në kome i për shëndita, ata fillun me më pytë për drojet e veta. Zorë më ka arë bredan, po mu desh me i thonë, mor jo, nuk janë të
të nderuar pjesëmarrës, për garat shkollore, ndërësit tonë, i ku përmendin edhe fjallin në kësipër. Ju shpërdojnë më mjoje, i kemë disa më mjoje dikun në rrëth 13, prandaj eftojnë në zonjën Shukrije, Ramadani, që ta bëjmë në shpërdojnë në gjyri mjoje. Ela Mahmud, Fikrije Selim, Ariola Ushin, Genita Ramadan, Divarjena Fazlim, Gjenita Ramadonja, ashtu, e jam erë Gjenita, së është, me Eriona Sejdin, Melisa Nezir, Anisa Zeqir, Agnesa Sejdin, Sadriu, Fatime Zymbir, Riona Regjim, Suela Tahim, urime në qëtëve, urime në zëtëve, të qëtë ka në qëtë. Interpretan me titullet pranë punimet.
Dënës janë Diolena Fazliu, ka një dhurat për zonjën Shukrije Ramadane. Andaj ftojnë zonjën Shukrije ta pranoj dhuratën. Para
për të bërë mirënjohjen për mërësimëdhenësit dhe nëzënësit e shkuës. Kërkojnë njësë për atë që në ndodhë i pak me, në po. Eftojnë Fadila Ivozi, mërësimëdhenës. Urime, urime, profë. Në si pëdhenësën të e një shërifë, ta përëndej për një. Këtoj me si pëdhenësën Shqipoj, a jetë avonohë. Këtojnë kratarit i këshinit e kruzë shkollës, Zotër Jarë, se mizje qijin. Edhe këtojnë Irina Ramadani, qëta kratarit i këshinit e shkollës, qëta pranej me vjojnë. Falenderojme dhe zonë Shqipërinë për shkërdarje këtërë milioje. Ta ne eftojme dhe kërën drejtorin e drejtërinë komunale të përpërësi, Zotëri Bajrami Sufi, për shkërdarje këtërë milioje dhe për donatur. Eftojme donatorin Muhammed Hajrullohu, drejtori Arka Toma. Falimderit Arka Toma, ftojmë Labinat Nezirin, drejtor Prince Gold, për donacionin e dhënë shkollës. Ftojmë drejtorin e Endi Markjetit, Benhar Ramadan. Ftoj drejtorin e Gjevda Mahe Gjevdet Hajrullohu. Drejtorin e Amiri Market, Nefahit Maliqi. Nëse nuk është mundon, sigurisht ma vodo do t'ja dhurrujnë. Anda ju falenderoj shumë drejtorin, gjurën që t'i e falenderoj shumë. Edhe njëherë, ju ftoj që në ora 6:10, të merë në pjesë manifestimin qëndrur, në qendër të fshohë, falimi.